Majoranca përjashton nga vendosja e barrës hipotekore familjarët që kanë mbi 3 milion lekë të vjetra energji elektrike të papaguar, por nuk tërhiqet nga kjo masë për bizneset që kanë mbi 15 milion lekë të vjetra debi. Është ky ndryshimi në projekt ligj për sektorin e energjisë elektrike i propozuar nga antari majorancës në Komisionin Parlamentar të Ligjeve, Ulsi Manja. Ndryshimi konsiston pikërisht në pikën C të nenit 92, ku konkretisht thuhet: vendos barrën hipotekore mbi pasurinë e paluajtshme që furnizohet me energji elektrike në rast se detyrimi i papaguar që rrjedh nga një kontratë furnizimi energjetike elektrike është mbi 1.500.000 lekë për klient jo familjar. Në seancën e shkuar ku vendi shtyll votimin e projektligjit shumë të debatuar për energjinë elektrike, pikërisht pas kundërshtive në lidhje me nenin 92 për barrën hipotekore ndaj familjeve debitore. Governatori Genti Seko është duke prezantuar në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave raportin e Bankës së Shqipërisë për vitin 2014. Seko po paraqet drejtimet kryesore të punës gjatë vitit të kaluar, përfshir politikën monetare, stabilitetin financiar, si dhe një përmbledhje të gjendjes ekonomiko-financiare të vendit. Gjatë prezantimit të raportit, governatori Bankës së Shqipërisë pritet të parashtrojë sfidat me të cilat po përballet ekonomia shqiptare, drejtimet kryesore të politikës monetare në vijim, një opinion mbi zhvillimet në ekonominë botërore dhe ndikimin e saj në ekonominë shqiptare. Në Durrës u mbajt të mërkurën takimi autoriteteve të mbrojtjes të dhënave personale të Europës Qendrore dhe Lindore, ku ishte i pranishëm edhe kreu i Kuvendit Ilir Meta. Shqipëria po bën përpjekje të gjithanshme për garantimin e të drejtave themelore, tha Meta në fjalën e tij. Kreu i Kuvendit shtoi: Kuvendi ka shqyrtuar raportin e komisionerit dhe ka vlerësuar zhvillimin e tij institucional. Mbrojtja e të dhënave është pjesë e reformës në drejtësi. Shqipëria duhet të tregojë të njëjtat standarde me Bashkimin Evropian. Mbreti i Arabisë Saudite Salman njoftoi për një riorganizim në qeveri dhe zëvendësim në frontin e trashëgimtarit. Nga gjysmë vëllai i tij, princi Mokren, pasardhës është emëruar Mohammed bin Nayef, i cili mban aktualisht postin e ministrit të brendshëm. Me anë të një serie të gjerë dekretesh, mbreti i Saudve, i cili hipi në front në fillim të këtij viti, vendosi të riorganizonte qeverinë në mënyrë që të shënojë ndikimin e tij. Princi Mokren, duke humbur mundësinë për të qenë trashëgimtar, u lirua gjithashtu nga posti i tij si zëvendës kryeministër. Princi Mokren, 69 vjeçar, është më i riu nga 35 djemt e Abdel Aziz, themeluesi i mbretërisë saudite. Ai u bë princi i kurorës pas vdekjes së mbretit Abdullah, i cili u nda nga jeta në moshën 90 vjeçare dhe u pasua më 23 janar nga mbreti Salman bin Abdulaziz Al Saud, 79 vjeç. Emërimi i princit Mohammed bin Nayef si trashëgimtar i frontit mbretëror shihet në kuadrin e ndihmës për të forcuar kontrollin e degës Sojadari të familjes mbretërore, e cila humbi ndikimin gjatë mbretërimit të Abdullahit. Dekreti i ri bën të ditur se Mohammed bin Nayef do të mbajë gjithashtu edhe postin e zëvendës kryeministrit edhe postin si ministër i brendshëm. Bashkimi Evropian ka publikuar agjendën për sigurinë që u hartua në kuadër të luftës kundër terrorizmit. Sipas kësaj agjende parashikohet lufta më e fortë dhe më e vendosur kundër terrorizmit dhe radikalizmit në 5 vitet e ardhshme. Me agjendën për siguri është planifikuar lufta më e fortë kundër terrorizmit, radikalizmit, krimit të organizuar dhe atij kibernetik në vendet e Bashkimit Evropian. Përveç kësaj është planifikuar bashkëpunimi më i fortë me vendet e treta në mënyrë që të parandalohet vajtja e qytetarëve në luftra të huaja. Me agjendën për siguri do të forcohen kapacitetet e zyrës së policisë europiane, ndërkohë që do të formohet qendra europiane për luftë kundër terrorizmit, e cila do të merret me çështje të tilla si financimi i terrorizmit, trafikimi i armëve dhe krimi kibernetik. 19 ndërtesa të përfshira në flag dhe 124 makina të shkatarruara, dhjetra të plagosur, 200 të arrestuar, dyqane të sulmuara, shkolla të mbyllura. Ky është bilanci ditës së dhunshme në Baltimore të Shteteve të Bashkuara. Trazirat nisën pak pas funeralit të 25 vjeçarit Frederick Gray, i ri u vdiq pas një jave në koma nga një dëmtim ende i pashpjegueshëm i shtyllës kurrizore, gjatë kohës që ndodhi nën arrest policor në fillim të muajit. Kryetaria e bashkisë, Stefan Blank, u shpreh se trazirat i mbyllën rrugën progresit të shumë kërkuar nga ta. Ajo që ndodhi është se u shkatërrua gjithçka për të cilën kishin punuar dhe investuar shumë nga vetja. Kjo është një ditë shumë e zymt për ne. Guvernatori i shtetit shpalli gjendjen e jashtëzakonshme dhe aktivizoi 5000 ushtar të gardës kombëtare për të ndihmuar në rivendosjen e rendit. Trazirat pasojnë një shpërthim protestash në të gjithë vendin për vrasjet e njerëzve me ngjyrë që ky komunitet pretendon se janë bërë qëllimisht nga efektivët e policisë si shprehje e hapur e racizmit.
Në mesin e viktimave të fundit janë Michael Brown, Eric Garner dhe Walter Scott, tre të rinj këta afrikano-amerikan. Ndërsa për rastin e fundit që shërbeu si shkëndija në Baltimore, 6 efektiv policie janë pezulluar si të përfshirë në episodin ende të pasvardhur të vdekjes së 25-vjeçarit. Më herët presidenti Barack Obama shprehu gatishmërinë e administratës së tij për t'i ofruar autoriteteve në Baltimore çfarëdo lloj ndihme që mund t'u nevojitet. Vdekja e 25-vjeçarit është edhe një nga incidentet më të fundit që ngren pikpyetje lidhur mbi bashkëpunimin ndërmjet komuniteteve dhe policisë në Shtetet e Bashkuara. Ajo që ka imbetet banorëve të qytetit është rimëkëmbja e gjithçkaje që u shkatërua në zemërime sipër. Emërimi i negociatorit të ri grek nga ana e kryeministrit grek Aleksis Tsipras, i cili do të kujdeset për bisedimet me Brukselin dhe partnerët ndërkombëtar, shihet me sy të mirë. Ky ndryshim do të përbëjë një sinjal pozitiv. Për Pierre Moscovicin, komisioneri europian për çështjet ekonomike dhe financiare, ky është një sinjal i fortë ndryshimi. Ajo që është e rëndësishme është se kryeministri Tsipras do të rifillojë bisedimet të qarta dhe thelbësore me Brukselin, çka nënkupton një arritje për klasën politike greke, e cila deri më dje nuk ishte arritur ndonjë përmirësim të situatës. Atës e Greqisë, të dërgosh në Bruxelles njerëz të besuar, të cilët duan me të vërtetë të ndryshojnë situatën e vështirë të vendit të tyre, është jo vetëm fillim pozitiv, por të nisësh bisedime me rrugë të mbarë. Aleksis Tsipras, që prej ditës së hënë e ka riorganizuar ekipin përgjegjës për negociatat me kreditorët e Greqisë pas kritikave që ranë mbi ministrin e tij të financave. Ky i fundit është quajtur përgjegjës nga partnerët e Greqisë për zvarritjen e negociatave mbi pagesat e vazhdueshme të kredive ndaj Greqisë. Një zjarr në pyll shpërtheu të martën në Ukrainë pranë centralit bërthamor. Mediat vendase deklarojnë se u evitua katastrofa më e keqe civile bërthamore. U evitua ngjarja e vitit 1986, thanë zyrtarët e Departamentit të Shtetit të Situatave Emergjente. Zjarri ishte 15 deri në 20 kilometra larg centralit bërthamor, deklaroi për AFP-n Maja Rudenko, duke shtuar se situata është nën kontroll dhe nuk ka asnjë problem. Sipas shërbimit shtetëror të situatave emergjente, zjarri ka rënë në fillim të pasdite, duke u përhapur mbi disa qindra hektar, por disa orë më vonë ai ende nuk ishte nën kontroll, pavarësisht se u dërguan 200 zjarfikës, disa automjete emergjente, një helikopter dhe dy aeroplan të tipit AN-32. Kreu i shërbimit të situatave emergjente pohoi se tashmë situata është nën kontroll. Kryeministri i Ukrainas vizitoi zonat e dëmtuara nga zjarri dhe kur mbërriti në aeroport deklaroi se situata është nën kontroll dhe tashmë nuk ka asgjë që mund të cënojë sigurinë. Ministri i Brendshëm i Ukrainës theksoi se zjarri ka prekur një sipërfaqe që prej rreth 400 hektar pyje, por që më e keqja kaloi. Ka nisur të mbërrin ndihmat në zonat e thella të Nepalit të prekura nga tërmetje fuqishëm i së shtunës, por ende shumë persona po vuajnë mungesën e ushqimit dhe ujit. Zyrtarët thonë se shpërndarja e ndihmave në fshatra të caktuara është shumë e vështirë. Terreni është i pamundur në disa zona të thella dhe duhet shumë kohë të arrish atje. Nuk mund të ndihmojmë njerëz pa qenë atje fizikisht. Trupat tonë po bëjnë maksimumin, deklaroi zëdhënësi i ushtrisë së Nepalit. Tërmeti me magnitud 7.8 që goditi pranë kryeqytetit Katmandu, mendohet se i ka marrë jetën më shumë se 5000 njerëz dhe janë plagosur rreth 10.000 të tjerë. Nepali do të mbajë 3 ditë zi kombëtare për viktimat. Ditën e martë, kryeministri Sushil Koirala tha për Reuters se numri i viktimave mund të arrijë deri në 10.000, pasi të mblidhet edhe informacioni për dëmtimet dhe jetët e humbura në përfshatrat e rajoneve më të largëta të Nepalit. Me këtë paralajmërim, ndoshta mund të tejkalohet edhe numri prej 8.500 viktima të shënuar gjatë tërmetit tjetër më të madh të vitit 1934, fatkeqësia që konsiderohej si më e madhja që kishte goditur kombin e vendosur mbuz Himalajeve. Ushtria nigeriane ka shpëtuar së paku 200 vajza dhe 93 gra, të cilat ishin robëruar në pyjet Sambisa, të cilat janë të njohura për strehim të organizatës terroriste Boko Haram. Sot njësitona nga pylli Sambisa kanë shpëtuar së paku 200 vajza dhe 93 gra, megjithatë akoma nuk dim nëse në mesin e të shpëtuarve ndodhen vajzat të rëmbyer nga shkolla në Chibok, njoftoi ushtria nigeriane në rrjetin social Twitter. Vajzat e shpëtuara dhe grat u janë nënshtruar kontrolleve mjekësore, gjatë të cilave do jenë të identifikuara. Në kuadër të operacionit në fjalë, ushtria ka zënë tre kampe të militantëve të Boko Haram. Organizata terroriste Boko Haram është lëvizja radikale e cila vepron në veri të Nigerisë dhe e kundërshton çdo formë të sistemit arsimor që aplikohet në Perëndim. Terroristët e organizatës më 14 prill të vitit të kaluar në një shkollë në rajonin Verilindor Chibok kanë rrëmbyer 276 vajza. Një nga liderët e organizatës së Boko Haram ka marrë përgjegjësinë për këtë akt dhe ofroi shkëmbimin e tyre për pjesëtarët e burgosur të Boko Haramit, ndërkohë 57 vajza të rrëmbyera kanë arritur të ikin nga kampet ku ishin të mbyllura.
Ekzekutimi i 8 personave në Indonezi për trafik droge, 7 nga të cilët të huaj, kanë gjallur reagime të ashpra. Duke e cilësuar episodin mizor dhe të panevojshëm, Australia vendosi të tërheqë për konsultime ambasadorin e saj në këtë vend. Dy prej të burgosurve të pushkatuar të martën ishin shtetas australian. Sipas kryeministrit Tony Abbott, përgjatë një deklarate të kaluar prapahekurave, Andrea Khan dhe Muran Shukumaran ishin rehabilituar kretësisht. Abbott e përshkroi këtë si një moment të errët për marrëdhëniet mes dy vendeve, edhe pse lat kuptohet se nuk është e pamundur që relatat të përmirësohen sërish.